Kam bërritur në Shqipëri pjesa 2 e pajisjeve për autoritetet shëndetësore, ndime bashkimit e Europian për të forcuar kapacitetet e sistemit shëndetësor në përbalimin e luftës kundër COVID-19. Ministra Ogerta Manastirliu kujdes të theksoj se për te shifrave në rritje të prekurve, nuk do të ketë këthim pas, por qytetarve u kërkoj të respektojnë regulat. Rritja e kapaciteteve të shërbimit shëndetësor është kyç në përbaljen me këtë virus. Qeveria shqiptare ka marrë të gjitha masat për t'u përballur dhe për t'u përgjigjur kësaj epidemie duke përforcuar kapacitetet në sistemin shëndetësor, duke filluar që në nivelin e parë, që është kujdesi parësor në të gjithë strukturat tona të kujdesit epidemiologjik, përsa i përket testimit, hetimit, përsa i përket gjurmimit dhe gjithashtu edhe izolimit të kontakteve dhe të personave të infektuar, pasi është shumë e rëndësishme që në këto momente, me strategjinë e rihapjes dhe me fazat e rihapjes, të kemi mundësi që të testojmë, të gjurmojmë dhe të izolojmë në mënyrë që të kapim zinxhirin e infeksionit. Është gjithashtu e rëndësishme përgatitja në të gjithë sistemin shëndetësor sa i përket strukturës tonë të urgjencës kombëtare dhe gjithashtu dhe spitaleve tona. Ndaj një punë e madhe për gjatë gjithë kësaj periudhe është realizuar për të forcuar kapacitetet tona. Në këto ditë jemi ballafaquar me raste të shtuara pozitive ditore. Situata në spitale është aktualisht duke u mirë administruar nga të gjithë ekipi fantastik i spitalit infektiv, por puna nuk ka rreshtur në të gjithë spitalet e vendit. Aktualisht me këto shifra, edhe pse të rritura këto ditë, vlerëson që nuk do të ketë kthim prapa, por padyshim vlerëson që ka shumë nevojë për një vëmendje të shtuar për sa i përket qytetarëve të cilët duhet që të vijojmë pra të zbatojmë rregullat. Kreu i delegacionit Bashkimit Evropian Luigi Soreka tha se BE do të vijojë të qëndrojë në krah Shqipërisë siç ka bërë nga dita e parë epidemisë dhe kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve për përballimin e situatës. The delivery that we have made. Ndaj kjo është një thirrje, kjo është një apel që unë u bëj të gjithë qytetarëve në Shqipëri. Pra duhet të bëni kujdes, duhet të tregoni në kujdes, pasi kriza nuk ka përfunduar, ne nuk duhet ta lejojmë virusin që të fitojë ai. Pra duhet të bëjmë kujdes. Në kuadër të marrëveshjes së lidhur me Bashkimin Evropian për ndihmë në pajisje mjekësore për përballimin e pandemisë në vlerën e 4 milionë eurove, ka ardhur mbështetja e dytë për institucionet. Në këtë paketë në vlerën e 650.000 eurove janë të përfshira 5 autoambulanca, të cilat do të shërbejnë për fuqizimin e urgjencës paramjekësore në territor, 15 respiratorë transporti, 20 oksigjenatorë, 140 maska nazale dhe 140 maska fytyre, 750 sete intubimi, 50 laringoskop dhe 57 pulse oksimetra, pajisjet e cilat do të ndihmojnë në forcimin e kapaciteteve të shërbimeve të reanimacioneve në vend. Brenda pak ditëve do të mbërrihet mbështetja e 100 shtretërve që ka vlerën e 126.000 eurove.